Jan të vërtetat të pabesueshme që duhet i mësoni, edhe këto dalin nga goje e djalit të diktatorit komunist. Është Sokol Hoxha, ai që ka rëfyer sekretet brenda familjes tij. Sipas Sokolit, izolimi Enver Hoxhës është bërë në kushte sekreti absolut nga populli, siç nuk është kuptuar asnjëherë, as nga poshtë, as nga babai, deri në vitet e fundit të jetës tij. Ky qëllim izolimi e bojkotimi konstant deri në muajt e fundit të jetës, madje në keqbërje të shëndetit edhe ndaj meje, Lilian se fëmijëve të mi, si bijtë e tij jashtë të gjitha klaneve. Por ne flasim vetëm për argumentet e interesit të përgjithshëm. Pra, populli përveç nomenklaturës përgjithsisht implikuar, nuk kuptoi asnjëherë izolimin që ishte bërë Enver Hoxhës, sepse bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë ishin bashkëshortja dhe suksesori përzgjedhur nga ai vetë, domethënë Ramiz Alia. Fakt është që kur kemi parë filmimet në vitet 80, jemi traumatizuar, se vetë ne nuk e njihnim babain atë gjendje, prej protokollit të etikës e jo më të filmuar e shpërndar në gjithë botën. Përveç këtyre momenteve faktike, dua të theksoj se unë e njoh baban të kthjellë deri në fund jetës, duke e takuar çdo ditë, natyrisht në momentet posaçme kur na kërkonte ai, sepse dy muajt e fundit të jetës si paralizuar dhe me kujdesin për të mos folur edhe para nesh për vështirësisë, komunikonte vetëm me maman, e cila na i transmetonte ne. Pas 90 se shot filmuar nga Sulo Gradeci, duke u transportuar në karrike me rrota nga bashkëshortja dhe Ramiz Alia për në mbledhjen e komitetit qendror, e për më tepër në momente jo të rregullta mendore, si që nuk e kisha parë ndonjëherë. Shfrytzuar këto çaste sigurisht izoluara, kjo përbën një qëllim të poshtër, jo vetëm ndaj imazhit të tij, por ndaj Shqipërisë. Për të maskuar pas alibis që është ky njeri kaq monstruos për pushtet vetjak që na ka qeverisur. Kështu thuhet në publikimin e info kult.al. Ndryshe e paraqet gjendjen mjeku personali Enveri, konkretisht i Sufkalo, në librin e tij titulluar Bloku, fragmentet të cilit i ka publikuar Gazeta Shqiptare. Ai hedh dritë në mjaft nga misteret e familjeve të liderëve komunistë që jetuan në Blok. Sipas Sufit, mjaft nga misteret e këtij personeli ende s'janë thënë. Dhe ai shpjegon më tej se personeli që ishte në shërbim pranë familjes Hoxha ishte i shumtë dhe komplet, se cili kishte detyra specifike. Disa i shërbenin personalisht e Enverit, disa personalisht në xhmijes, disa merreshin edhe me familjarët e tjerë këtyre, që banonin me ta brenda së njëjtës ndërtesë. Këtu përfshiheshin motër Enverit, Sanua, nëna e xhmijes Nagjia, si dhe dadot e punëtore të tre çifteve të rinjve dhe të fëmijëve respektiv të tyre. Numrin më të madh e përbënin grupi rojeve, që quhej grupi i parë. Ai siguronte shërbim 24 orësh në shtëpi dhe shoqëron të Enverin në zyrë apo në çdo lëvizje apo udhëtim. Ata ishin ushtara, vartës të Ministrisë Brendshme, Gardës Republikës dhe Drejtorisë Dytë Sigurimit. Komandanti i tyre ishte Sulo Gradeci. Pjesë e atij grupi ishin edhe shoferët dhe trëndimës mjek, gjithashtu ushtara. Grupi tjetër përbëhej nga pastrueset, kuzhinierët, ndihmësit e tyre, kamarierët, dadot e fëmijëve të vegjël, si dhe punëtorët të kaldajës, lulishtar, elektricist. Përgjithsisht këta ishin në varësinë e drejtorisë pritjes dhe pagueshin prej saj. Drejtoria e pritjes kryente furnizimin, mobilimin dhe trajtimin e kushteve të jetesës të gjithë udhëheqësve të lartë byroist. Personel krejt tjetër që janë ata që i shërbenin direkt Enverit, ose personalisht në xhmijes në zyrë, si sekretar, daktilografist, kurier, arkivist, punonjësit komitetit qendror, e të institutit marxist-leninist, a vartës e bashkëpunëtor personalisht në xhmijes. Të gjitha këto të fundit pagueshin nga administrata e Komitetit Qendror të Partisë. Së fundmi ishte grupi i personelit mjekësor. Unë isha mjek personali Enverit, i në xhmijes dhe i familjes. Mjekët antarë dhe konsulent të ekipit mjekësor të posaçëm të Enverit, si dhe tri infermiere që shërbenin me kohë të plot brenda shtëpisë, por pagueshin nga drejtoria e pritjes ose nga klinika speciale udhëheqjes. Ata nuk pagueshin nga të ardhurat e Enverit, në xhmijes apo familjarëve tyre, që bashkëtonin në të njëjtën shtëpi. Asnjëri nga ata nuk kanë debukën e asaj familje. Në një mori tillë, persona që ishte përfitueshme që në xhmijes shpenzonte mjaft kohë dhe energji për menaxhimin dhe koordinimin e detyrave dhe punës së secilit prej tyre. Ajo merrej pari me rekrutimin e secilit,
Njëhe i paraprakisht me dokumenta, biografi, ose me vetë person i propozohi nga sektor përkatës të mësipër, për të angazhua në shërbim të familje soqa dhe jep të pëlkimin ose i refuzon të ata. Në zhmija ishte me afërt me Sulo Gradeci. Komunikimi i me në zhmijen për situatat shëndetësore të nverit, ato të sajdet familjarve tje, ishin drejt për drejta, pa etika, pa eloshe, pa slogane, pa reveranca ndaj saj. Menaxhmien kam pirë kafe disa herë brenda shtëpisë, gjithmonë për të biseduar problemet punës, sidomos të shëndetit e nverit, por edhe të fëmijëve, të trinjve, të familjes, apo të asaj vetë. Jam ullur në tryez me të vetëm Paris, pasi kishë vdekur e nveri, kur ajo erdi për një kontrol mjekësor. Edhe kjo kryesisht në rastet kur naftonin punojës të ambasadës në shtëpit e tyre ose në lokal. Nexhmia dhe Enveri nuk mëftuan formalisht në asnjërën prej tri dasmave të fëmijëve tyre. Askënd nga personeli që u shërbente, as Sulo Gradeci. Me që unë kisha pasur kontakte edhe me fikjerët e shehun dhe Vito Kapon. Më binte në sy që Nexhmia ishte me distancuar me personelin që i shërbente, se sa ato tjera. Vitoja dhe fikjerët ja përkundrazi, i trajtonin ata më me ngërëtësi, thuaj se si pjestar të brendshëm dhe besnik të familjes. Ndonë se me dy shokjet e pushtetshme, Fikiretin dhe Viton, unë pata kontakte më të pakta dhe në një periudhë kohe më të shkurtër se sa me Nexhmien. Ato më patën afruar e ftuar disa raste për kafe, ose marralle dhe tulesha drekoja, darkoja në familjet e tyre bashkë me ta. Madje me rastin e martesë së Besti Kapos, isha i ftuar personalisht në dasmë. Ishte ju vetë sa herë që shkonte me shërbim, madje edhe në festa familjare, kujdese që në drekat e darkat që shtroheshin për ndërë ti, tu leshim të rjez, bashk me tëftuarit e tjerë, edhe ne, adjutant, trupëroja, shoferit ti dhe unë si mjek kje shokëroja. Gjatë viteve në blok, për para se të angazhohesh si mjek kje nverit, më ka ndodhur 3-4 herë që kam shokëruar edhe me Metin në shërbimet jashtë Tirane. Edhe ishte pak i për zemër. Në ato vite më shpesh në familjen Shehu, pa ta vizituar në Mehmetit, Sultanën, dhe disa herë edhe Fikireten. E vërteta që se personalisht me Mehmetin pata rastin të njihesha me të mirë nga afër dhe të takohesha disa herë në muajt e partë vitit 72, periudhë që ndodheshe në Paris, sepse ai erdhi aty për një problem shëndetësor. Mehmeti ushtrua në një klinik mjekësore private të Parisit, në kujdesin e profesor Brize. Her pasere, ekipi që shoqëronte më thërrisë edhe mua për ndonjë porosi andim, me që njihja ti si më mirë se sa ata Parisin. Aty pa takuar e biseduar miqësisht dhe kisha pirë ndonjë kafe me Mehmetin dhe Fikiretin. Ndërsa, profesora Met Kamberi, edhe ky mjek i Enver Hoxhës, kujton muajt e fundit të jetës së udhëheqësit komunist. 12 shkurti 1985 do të ishte dita e fundit në zyrë e pacientit ton Enver Hoxha. Atë ditë ai doli nga shtëpia si zakonisht rreth orës 8 të mëngjesit dhe mori pjesë në mbledhjen e byrosë politike. Pas mbledhjes u kthye në shtëpi. Makina e tij ndaloi si zakonisht para portës së oborrit. Unë vurarese në kohën kur ai doli nga makina dhe tentoi të ngrihej në këmbë, gati urrëzua, por Behar Zhurda, trupëroja e tij, e mbajti. Ai ndihmoi të hynte në shtëpi, nga ku nuk do të dilte më deri më 6 prill 1985. Ne në mbledhjen e ekipit, pasi u konsultua edhe me profesor Bajram Prezen, e lidhëm këtë ndryshim të beft në gjendjen e tij me përkeqësimin e sindromit të Parkinsonit. Në të vërtet, Enveri demonstronte përbuzje ndaj psikologjisë së të jetuarit me frikë në smundjes. Shenjat e para të Parkinsonit kishin nisur që në fillim të kushtit 1984, kur ishte përpushime në Pogradec. Si një dobësi e pashpjekueshme e që më pas do të vijonte me një ngatësim tetësjes dhe një farë zvoglimi të hapave, të cilat nuk kishin lidhje me shqetësime diabetike të këmbëve. E shikoni pra, shpurën e madhe të mjekëve dhe personelit që i shërbente familjes Hoxha. Faleminderit.